Mësuese Mimoza e nisi me të vegjlit e klasës së parë në Lezhë rrugën e saj më shumë se 45 vjeçare në arsim. Mëtej vijoi punën me nxënës, student dhe mësues duke I trajnuar, por gjithashtu duke dhënë kontributin e saj në kërkimin shkencor si dhe shkrimin e teksteve shkollore. Sot, edhe pse në moshë pensioni, ajo shprehet se mësimdhënia është një mision dhe udhëtimi drejt dijes nuk mbaron kurr. Puna e mësuesit është një punë e cila të mëson çdo ditë. Pra është një të mësuar thuhet sot për gjatë gjithë jetës. Pra në çdo ditë je ndryshe. Por cilat janë sfidat me të cilat përballet sot sistemi arsimor? A ka një mospërputhje midis mënyrës se si nxënësit I marrin dijet dhe përshtatjes së mësuesve me këto metoda? Unë e kam prekur arsimin në gjitha nivelet, si mësuse arsimit fillor, mësuse arsimit 8 vjeçar, mësuse shkollës mesme, pedagogë në Universitetin e Tiranës. Sigurisht ndryshimet janë të dukshme, asë mund të bëhet fjalë që nuk ka ndryshime. Sistemi duhet jetë pak më I hapur në këtë drejtim. Mësuesit duhet të kenë më shumë hapësira për të ecur më shpejt. Profesioni mësuesit është I nderuar, është mision që të mbush me jetë. Shkolla sot të tregon se çfarë do të ketë shoqëria pas 10 vjetësh. Kështu shprehet Mimoza Gjokutaj, duke nënvizuar se pavarësisht vështirësive, nëse ka vullnet së pari nga mësuesit, e ardhmja do të jetë më e sigurt.